Rusia dhe vendet e NATO janë përfshirë në një sër lëvizjesh dhe manovrash ushtarake në mes dhe pas luftës në Ukrainë. Pas SBA, Francës dhe Rusisë, edhe Britania e Madhe ka nisur anije në mes dhe për të patur nën kontroll rajonin në rast incidentesh. Londra po sjell në mes dhe HMS Audacious, në ndecjen e re të marinës mbretërore britanike, e cila ka kushtuar 1.6 miliard pound. Në ndecja ka nisur lundrimin dhe tashmë është në misionin e parë të NATO-s duke lundruar për në mes dhe. Ajo është pajisur me raketa Tomahawk dhe 18.000 raketa të vogla. Sipas mediave britanike, ajo është një nga ndecjet më të avancuara të marinës mbretërore. Lëvizja e Britanisë vjen pasi Moska dërgoi në mes dhe një nga luftanijet më të avancuara të flotës ruse. Ajo u ndal pranë Korfuzit. Sipas La Repubblica, prania detare ruse në mes dhe ka për qëllim të sfidoj Perëndimin. Anija ruse lundroi në detin Jon i shoqëruar nga shkatëruesi Admiral Tribuch, i cili siguronte mbrojtje kundër ajrore dhe detare, duke u kaluar vetëm pak milje nga ujrat territorial shqiptar dhe italian.